Sot do bëj një make-up me këtë challenge-in ku më tregon se sa pika produkt do përdor dhe primerin më zgjodhi një pump. Unë do përdor primerin e Elfit dhe po hedh vetëm I guess një, s'doli fare. Nuk kam hedhur fare primer se nuk e di pse dhe ka. Thjesht nuk e shtypa mirë ndoshta. Atëherë e vendosnishin këtu dhe tani fondatina 3 pump. Okej. Atëherë fondatinën do ta hedh një herë në dorë, kështu që 1, 2, 3. Po e marr me këtë furçën e shesht një herë dhe tash dhe pastaj do ta hap me furçën tjetër. Fondatina si llaç. Kjo furça më duket si ato furçat që lyen muret, që është për këto cepat e mureve, furça vogël. Edhe fiks ashtu më duket kur lyej fytyrën me këtë furçën, sikur po lyej murin. Do ta përhap një herë, pastaj do ta vendos aty te filtri. E kam përhapur fondatinën, e vendosa aty dhe për kontur më ka dhënë 2 pump. Unë kontur me pump nuk kam, po do bëj vetëm 2 vija. Nëse quhet. Edhe pse pumpi do ishte shumë se ka aq produkt. Bëra një video pa dashje dhe iku. E bëra e hoqa aty te filtri dhe iku. Tani më doli që ta filloj prap nga e para. Besoj do t'i kaloj këto kështu deri tek bronzeri, që pastaj do më dali blushi. Okej, po përhap bronzerin dhe blush do vendos 4 pump. Atëherë do ta bëj 4 herë kështu. 1. Nuk e di pse më ndodhin gjithmonë mua këto budalliqet. Hera e disa që më ikën filtri. 2. Sa shumë. 3. 4. Okej, po vë blushin këtu dhe të shohim sa korrektor do vendos 6 pumps. Okej. Pra, 1